Së pari më lejoni njerëzisht t'ju falenderoj për mundin dhe sakrificën tuaj për të qenë të pranishëm në kushte kaq të vështira klimaterike dhe për të ndjekur procesin zgjedhor. Është procesi zgjedhor më absurd i mundshëm që mund të ndodhë. Është një proces i cili mbështetet në një dekret presidencial i cili është ankimuar nga Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut dhe ende nuk ka një vendim të formës së prerë në lidhje me kushtetueshmërinë e këtij dekreti. Së dyti, Himara nesër do të gdhihet me dy kryebashkiak të zgjedhur. Mandati i kryetarit të zgjedhur të Bashkisë së Himarës, Zotit Fredi Beleri, nuk është i ndërprerë konform ligjit dhe me vendim të formës së prerë. Është për të gjykuar ankimimi në kas i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut dhe njëkohësisht edhe i Zotit Beleri. Ankimime këto të depozituara konform legislacionit në fuqi brenda hapësirës kohore të 30 ditëve që parashikon ligji dhe procedura. Nga ana tjetër, që para nisjes së fushatës zgjedhore për zgjedhjet e sotme, kandidati i majorancës, Zoti Tavo, me Z dhe figurë, pohoi publikisht se ai ka transferuar gjendjen civile të disa qytetarëve që nuk janë banor të Bashkisë së Himarës me qëllim që të mbrojnë votën e tij. Në çfarë ligj, në cilat parime kushtetuese mbështetet ky veprim? Kush janë autoritetet shtetërore që e kanë ndërmarrë këtë veprim? Janë gjithse 311 zgjedhës që janë shtuar në listat e zgjedhjeve të sotme, krahasuar me listat e zgjedhjeve të majit 2023. 311 në zgjedhjet e vitit 2023. Lista e zgjedhësve krahasuar me zgjedhjet e vitit 2021 ishte paksuar me 3 zgjedhës. Ndërsa nga viti 2023 në vitin 2024 është shtuar në mënyrë artificiale me 311 zgjedhës, nga të cilët 93 ka indicie se janë regjistruar ose më qartë kanë transferuar gjendjen civile edhe për tej kohës, pra pasi ishte shpallur dekreti i presidentit për zgjedhje. Shkelje këto flagrante, të cilat janë kallëzuar në spak nga kandidati in Petro Gjikuria. Por, ende, nuk kemi asnjë veprim nga ana e spak, pavarësisht faktit se plotësoheshin kushtet e flagrancës. Po ashtu, kandidati i Partisë Socialiste pohoi me zë dhe figurë publikisht se ka shpërndar mbi 1200 tituj pronësie dhe në sirtaret e kadastrës janë dhe plot 600 të tilla për të shpërndar. Çfarë mund të presi një organ drejtësie pas pohimeve të tilla publike? Por, fatkeqësisht, nuk kemi asnjë reagim të drejtësisë. Nga ana tjetër, në këto zgjedhje, plot 6.157 zgjedhës, nga gjithse 23.074 zgjedhës, pra mbi 25% u privohet e drejta kushtetuese e zgjedhjes
me mos nxjerrjen e vendimit përkatës nga qeveria për të votuar me karta identiteti apo pasaporta që ka kaluar data e skadencës. Dhe deri tani, shifrat tona tregojnë se janë mbi 600 qytetar të cilët janë paraqitur në qendrat e votimit dhe u është refuzuar pjesëmarrja në procesin zgjedhor. Këto zgjedhje janë vazhdim, pavarësisht problematikave ligjore që si përmenda, i zgjedhjeve të vitit 2023 dhe përjedhoi duke qenë i njëjti mandat. Nuk duaj vendim i ri për të dhënë mundësin zgjedhësve të marrin pjesë në votime. Por ishte i mjaftushëm ai i vitit 2023, sepse është vazhdimësia e të njëjtit proces. Por, në mënyrë arbitrare, u privohet e drejta e zgjedhjeve. Me një llogaritë të thjeshtë, me 311 zgjedhës të importuar në Himar nga Zoti Tavë, plus mbi 600 zgjedhës që deri tani u është privuar e drejta e votimit pa llogaritur se sa do të jenë ata që do të paraqiten orët në vazhdim në proces, kandidati i Partisë Socialiste ka hyrë në këtë proces zgjedhor me plus 1000 vota krahasuar me kandidatin e opozitës. Pra, e kuptoni se kemi një betejë midis Davidit dhe Goliatit. Nga ana tjetër, dëshirojmë të theksojmë se në lidhje me kartat e identitetit dhe pasaportat, kompania shtetërore e prodhimit të tyre ka marrë këto ditë me dhjetra në mos qindra kërkesa për inovim dokumentash identifikimi. Në një kohë që kanë ndjekur politika selektive, në mënyrë të organizuar është shndëruar në filial të Partisë Socialiste. Militantët e Partisë Socialiste, me dokumenta identifikimi, me datë skadence, shërbeshin brënda 24 orve si pas rekomandimeve të zyrës së kandidatit socialist. Ndërsa, ata që nuk ku përkisnin radhës militantëve të Partisë Socialiste, u premtohe se do shërbeshin konform ligjit brënda 14 ditëve të ardhshme. Pra, e shikoni se si ndikohet procesi zgjedhor dhe rezultati i tij. Nga ana tjetër, dëshirojmë që të denoncojmë se në Himar, gjatë gjithë këtyre ditëve të fushatës, por sidomos 4-5 ditët e fundit, nuk është thjesht dhe vetëm administrata e bashkisë së Himarës, apo e Vlorës, apo edhe Selenicës, është gjysma e këshillit të ministrave dhe e gjithë administrata publike e vendit, me qëllim që të ndikojnë, të influencojnë votën e zgjedhësve në Himar. I bie që në punësit civil që ndodhe në hapësirën e bashkisë së Himarës, sot të jenë më shumë se pjesëmarrësit në votim. Nga ana tjetër, ditën e sotme, është vënë re prania intensive e qytetarëve me precedente penale, disa subjekt i spakut, të cilët shfaqeshin qendër me qendër votimi për të ushtruar presion mbi zgjedhësit. Nën shoqërinë e kryetarit të bashkisë së Konispolit dhe të kryetarit të bashkisë së Vlorës. Dhe gjithsekush mund të nxjerrë konkluzionet e veta se cila mund të jetë puna e kryetarit të bashkisë së Vlorës apo Selenicës sot në bashkinë e Himarës. Nga ana tjetër, dëshirojmë që të përmendim edhe faktin se të gjitha denoncimet, si nga komisionerët që i përkasin opozitës, ashtu edhe nga institucioni i komisionit zonal zgjedhor, policia e shtetit nuk ka reaguar në asnjë rast të kërkuar prej nesh ndaj individëve që ushtronin këtë veprimtari të palikshme jashtë qendrave të votimit. Ideja është kur restojnë gjithë
për fare bukësi, që po së përgjistuat, dhe me kuptë dhe soni se Prit Biliri është kryetari bashkisë së Himarës, pse legjitimuat procesin, pse morët pjesë në proces, duke të gjirë një kandidat tjetër? Duhet që precedentet e kaluara të na shërbejnë të gjithëve për të nxjerrë mësime. Teren bosh në procese zgjedhore, makineris manipulative të Zotit Rama nuk i duhet lënë në asnjë rast. Kemi qenë të sinqert me ju, por edhe me të gjithë qytetarët. Dy gjëra ne ju garantojmë në përmjet këti procesi. E para, se ne kemi fituar votën e qytetarëve të Himarës. Mund të konstatoni të gjitha ta që kanë vullnetin për të parë frymën e këti procesi dhe të këti balafaqimi. Kemi qenë shumë të sinqertë se atë që ne nuk mund të frenojmë është aktivitetin manipulativ të makinerisë qeveritare dhe shtetërore. Ne zhvillojmë një fushat zgjedhore, legjitime, të ndershme dhe të pastër. Sigurisht që një parti, disa parti, nuk mund të përballojnë veprimtarinë abuzive të një qeverie dhe të një shteti. Kemi garantuar të gjithë qytetarëve shqiptarë se ne do t'i bëjmë autopsinë këtu në Himarë të asaj që dëshiroj ta quaj me gojën plot ku fom të zgjedhjeve të lira të zhvilluara në Shqipëri. Procesi zgjedhor ka ende disa orë për të përmbyllu. Hap pas hapi kemi bërë ankimimet tona, të cilat do të gjykojnë nga instancat përkatëse të gjitha niveleve dhe vetëm pas asaj do të kemi vendimin përfundimtar. Vetëse të jini të sigurt se po i bëjmë një shërbim ndershmërie, demokracie, jo vetëm komunitetit të Himarës, por edhe mbar shoqërisë në vendin tonë. Zotë Zule, a është kjo paraqitja juaj e sotme dhe kjo renditje e të gjitha akuzave që ju bët një arsyetimi, një humbje të pritshme që ju prisni nga rezultati sotme? Në asnjë rast nuk i kemi bërë as dje, as pardje, janë konkluzionet para prake të cilat nuk do të ishte endeshme që të mos ja bënim publik qytetarit shqiptar që nga çdo cep i Shqipërisë sot i ka të kthyer syt në zhvillimet elektorale këtu në Himar. Ajo që po ndodh, edhe unë nuk mund të jem profet dhe të di rezultatet në kutitë e votimit, po frima që konstatoj është ajo fitimtare për kandidatin ton Petro Gjikuria, sepse sa do që të jetë manipulime elektoral, fryma është e tillë që në faktet reale te i kalon çdo produkt të veprimtarisë abuzive të qeverisë dhe të shtetit. Përmendët persona të cilët kanë precedent apo janë subjekte të SPAK, ju keni njoftuar autoritetet për këtë dhe qoftë po apo jo, ne të paktën përfaqësuesve të mediave, të cilët ju jemi gjendur gjithmonë në çdo thirrje që kanë bërë, të gjithë përfaqësuesit e opozitës jemi gjendur, nuk na ka ardhur një denoncim i tillë deri në këtë moment të paktën. Nuk kemi evidentuar shkelje serioze apo rreziqet manipulimit të votës. Ku i keni adresuar këto shqetësime? Duke filluar, besoj se isha i qartë. Që nga denoncimet më serioze që janë bërë në SPAK dhe deri tek informacionet e thjeshta që janë dhënë ditën e sotme në organet e rendit këtu në Himar. Janë marrë masa? Ju thash se fatkeqësisht nuk i kanë kushtuar vëmendje ankimeve tona dhe ankimimeve në të njëjtën kohë ligjore që ne kemi bërë. A zonë dhe dhe një pytje për kasin. Ju keni ankimuar në kas, në kohë që kasi përbën nga 5 antarë. Pra, personi tretë e bën në votën e vlefshme, por një antari kasi të gjithashtu këshiltari presidentit i cili e ka këshiluar me gjasë
për dekretin për zgjedhjet të sotme. Pra, do të kërkoni ndoshta që ky antar është në konflikt interesi dhe mund të mos votojë? Jo vetëm do kërkojmë, po ne e kemi denoncuar që në momentin që doli dekreti presidencial, në deklaratën që kemi bërë si Parti Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, do të shikoni pikërisht këtë që juve sapo përmendët. Faktin se një antar i kasit është këshilltar i presidentit të Republikës. Ky është kuadri dhe të mos çuditemi. Duhet ta pranojmë. Në qoftë se duhet të jemi të sinqertë me veten, duhet që të pranojmë atë që po ndodh, me qëllim që të mos përsëritet më asnjëherë tjetër. Faleminderit.